nderuar vëllezër e motra, të dashur bashkëluftar e bashkëveprimtar, do doja me shpirt dhe me zemër që në emrin tuaj të gjithë këtu të pranishmive të uroj të gjithë shqiptarët nga do që janë, për këtë vit jubilar, tash e para 10 vitesh, nuk është me një madhësi, pa asë edhe poezi të thuhet që edhe eshrat ndërvare janë gëzuar, sepse jetësoheshte, materializoheshte një luft, një sakrific e pa numërt e të tërë kombit shqiptar që Kosova të jetë e lirë dhe e pavarur. Me këtë rast, dua të përshëndes pranin në këtë eveniment të kryetarit të Kuvendit të Republikës Maqedonisë, Zotit Talat Gjaferi, pranin e zëdhënës kryeministrit të Republikës Maqedonisë, Azbilika, ministra Duraku, Saliu, deputet të Kuvendit të Republikës Maqedonisë. Gjithashtu, përshëndes pranin e ambasadorit të Republikës së Shqipërisë, Zotit Reka. Gjithashtu, edhe ambasadorin, Zotin Hysa, për pranin dhe paraqitjen që bëri për para të pranishmive me rastin e këti jubileu. Zotin Hysa, unë do vazhdoj aty ku e lat ju. Ne na duhet komunikime bashkëpunim në fushën e arsimit, kulturës, shëndetsis. Nëse dikur gjymëtyrët tona ishën të lidhura me pranga e zinxhir, sot jemi të lirë në veprim. Vetëm na duhet të vëmë në funksion dhije tona, aftësi tona, edhe atë t'i vëmë në funksion për sëmbari, sepse kapacitete, dhije, kemi, por ata duhet të orientuar drejt dhe të materializohen me përkushtim. Këto dy burra që janë paranesh, vdekjen e kanë bërë si me le. Këto dy burra që janë paranesh, ditë gëzimi e kanë quajt për vetën e tyre, që t'japin jetën për lirin e shqiptarëve, për lirin e Kosovës. Dhe s'ka se si ne të mos jemi detyrues ndaj këti përkushtimi kaq të madhë,
që kam patur këta dy, edhe si përfaqësues të shumë ushtarëve, edhe si përfaqësues të shumë veprimtarëve që dëshmuan veten e tyre, edhe për para torturave, edhe për para prangave dhe zinxhirve, as tortura, as pranga nuk i ndali, sepse kishën një ideal shumë të madh. Prandaj, mos humbim rrugën, mos humbim idealet, po të gjithë aftësitë tona, t'i vëmë në shërbim të së ardhmes. Si shqiptar, sigurisht që kemi arritur mjaft, dhe këto të arritura duhet të na gëzojnë të gjithëve. Këto të arritura janë si rezultat i angazhimit kolektiv të tërë kombit shqiptar. Dhe as pak të mos devijojmë, as të mos hezitojmë, por të mbetemi në partneritet, të mbetemi në bashkëpunim, edhe me aleat tanë që në ndihmuan, sepse pa ndihmën e tyre, sigurisht e numri i sakrificave, po edhe i rreziqeve, shumë fish do të ishte më i lartë. Prandaj të jemi në komunikim e bashkëpunim me aleatët tanë natyror, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe NATO. Alternativë tjetër, kombi shqiptar nuk ka, dhe pse të mos përsëritet në çdo takim dhe eveniment, motoja e rilindjes kombëtare e hartuar nga i madhi Naim Frashëri, se dielli për shqiptarët lind në Perëndim. Këto të arritura duhet ruajtur, duhet t'i qojmë përpara, dhe çdo filozofi, koncept për të na devijuar nga motoja e rilindjes kombëtare bart me vete rreziqe të mëdha. Shqiptarët sot duhet të jetësojnë e materializojnë të arriturat që të gjithë bashkarisht i ka ndërtuar. Kosova, shteti pavarur, të pranohet edhe ndërkombëtarisht, edhe institucionalisht, të integrohet aty ku e ka vendin NATO dhe Bashkimin Evropian. Republika e Maqedonisë të punoj deri në përmbylljen e plot të marrëveshjes së Ohrit. Ky është obligim, detyrim i ne shqiptarëve, po edhe i bashkëqytetarëve tanë Maqedonas, që marrëveshja e Ohrit si tërsi e zbatueshme për të gjithë, Shqipëria të rrugtojë drejt Bashkimit Evropian dhe me dinitet të përfaqësoj aty ku e ka vendin në NATO. Çdo hartim apo planifikim për të devijuar nga ky përcaktim ka pasoja dhe rreziqe të mëdha, apo bijem në grack të filozofive tashmë të njohura për shqiptarët si fajtor kujdestar të destabilizimit të rajonit apo edhe të Evropës, siç na quanin ne në vitet 80-ta irredentist, separatist apo nacionalist. As kemi qenë dhe as do t'jemi as separatist, as irredentist, ne mbetemi
të përkushtuar, me vendosmërinë më të madhe, që të jetësojmë qëllimet tona, të cilat janë shumë të dukshme edhe për qytetarët që përfaqësojmë, po edhe për miqtan të komunitetit ndërkombëtar. Alternativ e vetme është antarësimi i vendeve tona, Zoti Hysa, Zoti Reka, në NATO, në Bashkimin Evropian, të jetojmë e përparojmë në fqinësi të mirë, sepse nuk ka forcë që mund t'i ndalojë shqiptarët si komunitet dhe si kom të bashkëpunojnë, të ndërtojnë, kërkush mund në ndalojë për mediumet për bashka, për shkollim të përbashkët, për kultivim të asaj kulture që e kemi një të përbashkët, ta bëjmë edhe më të mirë, ta përparojmë edhe më shumë. Pra ndaj edhe njëherë, urime të gjithë ju dhe të gjithë shqiptarët nga do që janë dhe lavdi e përheshme dhe e përjeqme atyre të më të merituarve, herojve të kombit shqiptarë.